Përshëndetje, unë jam Danieli dhe mirë se vini në kanalin tim, O Gjerman. Në leksionin e fundit mësuam për emra pronor, në gjermanisht posesiv pronomen. Në këtë leksion do të mësojmë se si të përdorim ato, duke folur për familjen. Përpara se të fillojmë, do t'ju falenderoj të gjithëve që e keni ndjekur me interes videot e mia, sepse kemi arritur më shumë se 1000 abonues në këtë kanal. Vielen Dank. Tani le të fillojmë leksionin numër 23. Auf geht's. Lektion 23. Die Familie. Edhe një herë. Die Familie. Sot do të mësojmë se si të flasim për pjesëtarët e familjes. Der Vater. V në gjermanisht shqiptohet si F. Der Vater. Das ist mein Vater. Këtu emri Vater është i gjinisë maskullore. Këtë mund ta përcaktoni dhe nga nyja der. Prandaj themi mein Vater. Në shqip, babai im. Die Mutter. Edhe një herë. Die Mutter. Das ist meine Mutter. Këtu emri Mutter është i gjinisë femrore. Die. Prandaj ne themi në këtë fjali meine Mutter. Die Eltern. Noch einmal. Die Eltern. Das sind meine Eltern. Ky emër ka veten numrin shumës, do me thonë nyja është gjithmonë di, dhe prandaj ne themi meine Eltern. Der Bruder. Noch einmal. Der Bruder. Das ist mein Bruder. Bruder i përket gjinis maskullore. Der Bruder. Kështu që themi mein Bruder. Die Schwester. Bashkimi i shkronjave Z, C, H shqiptohet si Sh. Die Schwester. Das ist meine Schwester. Die Geschwister. Edhe një herë. Die Geschwister. Die Geschwister është një bashkim për fjalën vëllai dhe motra. Das sind meine Geschwister. Und das ist meine Familie. Mein Vater, meine Mutter, mein Bruder und meine Schwester. Der Großvater. Ajo shkronja beta shqiptohet si S. Der Großvater. Das ist mein Großvater. Ose, për gjyshin, gjithashtu mund të thoni, opa. Das ist mein opa. Die Großmutter. Noch einmal. Die Großmutter. Das ist meine Großmutter. Oder Oma. Për gjyshen, gjithashtu mund të thoni Oma. Das ist meine Oma. Die Großeltern. Edhe njëherë. Die Großeltern. Das sind meine Großeltern. Dhe me thonë për prindrit, thoni Eltern. Dhe për gjyshin dhe gjyshen, se bashku themi në gjermanisht, die Großeltern. Der Onkel. Edhe njëherë. Der Onkel. Das ist mein Onkel. Në gjermanisht ekziston vetëm një fjalë, Onkel. Për vllain e nënës ose të babait.
Die Tante. Noch einmal. Die Tante. Das ist meine Tante. Simba Sieper, Perdoin Vetem Fialen Tante, Kurflasim per Motren, Enonas, Ossetebabait. Die Cousine. Eden hier. Die Cousine. Das ist meine Cousine. Cousine, Perdoin Kurflasim per Weisen, Evleit, Ossemotors, Senonas, Ossetebabait. Mosaroni që këtu përdorim meine, sepse kuzine është gjinis femrore. Këtë mund të shohim nga njëja di. Dea kozo. Edhe njëherë. Dea kozo. Shqiptimi vjen nga frëngjishtja. Das ist mein kozo. Kozo përdoret kur flasim për djalin, e vëllait, ose motrës, së nënës ose babait. Mos harroni që këtu përdorim mein, sepse kozo është i gjinis mashkullore. Këtë mund të shohim nga njëja dea, dea kozo. Bravo, le ti përmbledhim të gjithë pjestarët e familjes. Dea Familienbaum. Mein Großvater. Meine Großmutter. Mein Vater. Meine Mutter. Mein Onkel. Meine Tante. Mein Bruder. Meine Schwester. Mein Cousin. Meine Cousine. Bravo! Shumë faleminderit që keni parë këtë video. Nëse ju ka pëlqyer, bëni një like dhe ndani atë me miqtë tuaj. Edhe mos harroni të bëni subscribe kanalin tim. Shihemi në tjetër. Tschüss und bis bald.